a recitar, é dia de incêndios a limpar, a tirar o joelho sem a citar, é porque, portanto, a ver para esse tempar da artista de citar, custa só que me sem me a ver, citar me artista de técnica, tudo isso me artista de artista me provoi na experiência. Eu vendo da Chicone, é exposito, é assim exposito, crescis na técnica e gráfica, pai me tu a técnica do bicho, que te ajudou a pintura na Cecília de Ouro, que cá é o Mário Pies, sou artista de Ouro, na Chipria, na Kosova, na Macedonia. Mário Pies, eu era um artista, pode dar mistério, que eu vou ter sua mir, se você quer isso, sonha de Zoyusha, që janë sukseshme në një nga artikës dhe i kemi pranishme në të samë. Sigur se edhe artistë të rritë grafikës, po më gjatë, më gjatë të të flasë Rabin Korishi, kuratori i kësaj ekspozite, i ekspozitës të plusë, të përshë, dhe ne kemi kënajsin që kjo të shtrojë mirë në shumët e një rrugëtimit të gjatë që do të bëjë geografi shqiptare. Gjithashtu unë tojë të përëneroja si Galeri Arti, bashkine fjerit dhe në veçantik kryetar në bashkis su bashki që në kam përshkendur për të bashkuar në të rrugë, su përse edhe në aktivit e tjera që do të njemi më mund që të spojit dhe vitashti. Të të djallem të shumë prizë pas të mëjë një mëjë tjetër. Ky edicionin tyt është vazhdimi një projekti që unë pandi e ministrë para 2023. E ideuam si një tentativ të incentivuar grafikën shqiptare, duke ndënju si zhanër pak në fjetin, në basë viteve në ndjeshtë. Ishte pak e një grafika artistike e konsolituar në vëndet që kishin një shkollë shumë të përparuar lidhën me presimin e grafikës me tjallë, duke përdoru mjetë një presë. Duke pa faktin se në akademi edhe në shkolla tjera, si që janë në shkolla dhe mesme artistike, ushtrohet grafika e shtypur. Patëm i den të ta bërë një projekt lidhën me prezentimin e kësaj grafike, e kësaj shenje shqiptare të ishte në fjetjën. Pra, arritëm vitin e kaluar të bërim një prezentim duke balafaquar grafikën shqiptare e të paktën 7 vjetë tjeleve të fundit. Këtë vit e i pojdu shenja e re shqiptare. Pse kjo? Sepse kemi artist relativisht të rinjë. Kur tem relativisht të rinjë, tem për artist të rinjë një qafë. Po kemi edhe një ishtë të kërkure, profesorët e kërkure të ekspozojnë pashkëmentar. Të në tashmë të ajfurin kolegë një njëri tjetëri. Pa hequr asgjë njëri të përshkruar tjetëri. Kemi artist që vinë nga trevat jashtë Republikës Shqipërisë, si që është Kosova, Makedonia, kemi dhe artist që formimin e tyre akademik e kanë marrë në përshkolla prestigjose europiane, si që është shkolla e Bolonjës, e Venecias, e Meral. Janë një numër vëgjaj konsiderueshëm i këtyre që mund të incentivojnë edhe artistët e rinjë që janë duke studiuar në përpilicet tonën. Pra, është një vazhdim i asaj që ne duhet për cilin të artistët e rinjë të tërojnë edhe në përmjet mjetës presë, pra të përdojnë klishen. Artisti mund tjetë piktor, shkortor, apo edhe arkitekt, se jo, në qëpë se rinjë të konceptojnë në përmjet shënjës krijimtarinë e ti edhe në përcjellit si që kanë bërë edhe artisti Goya, Picasso, Rembrandt, Emerald, gjithmonë në voglën e tyre të përpikjen të përcjellin dhe ata vetën e tyre në përmjet shënjës intime të grafikës. Unë tani nuk do të qatë ma, për të përgjëtën falenderimet e rastit, si që është fakte që artistët Jesmarës a rritën të përgjigjeshin kërgjesës tonë edhe të vitë. Falenderoj gjithashtu bashkin e tjerit me në kryu e kuretarin Armando Subashi që nuk ezitoj, po mije a rritin
edhe nga ta ok për vazhdimin e kësaj ekspozite me tjerë bendicion e më, gjithashtu edhe galerin e amfitjet me drejtoj me saj, Padeli Lena. Faleminderit edhe uroj që këtu është mos të adhin për qështje të themi, të themi të themi apër financiare, se e gjitha ngele të ty. Pra, për katalog ka kushtuar x lek, edhe në qëpë se nuk do arrije financimi kësaj, kjo ekspozit do ishte thjesht një ceremoni, një balapacim në përmjet, një relaksion ka ardashti me artisti në përmjet vetës. Kjo është në dokumentim, i rjetë kohës, i shëmpen pra edhe artistve të rinjët, e kam si objektiv për punuar nesër edhe me faleminderit. Ajo të duhet të them është që është e vërtet, kjo është edicioni i dytë në fakt, i këtij aktiviteti. Kur i kemi qenur këtë, kemi pas diskutime, por sot që jemi në edicionin e dytë, besoj të them që jemi tashmë në rrugën e parë. Në fakt ajo që kemi synim është që i gjithë ky aktivitet, jo vetëm që të vazhdoj edhe vitet e tjera, por së pari të ketë një ekskluzivitet të thoshe i bashkisë fjeri, dhe së dyti ne do synojmë që nga vitin vit ka aktivitet të apësosin gjithmonë më shumë. Ka një risi që përgjësisht të ekspozita që ne po hapim këtu, po i shoqërojmë edhe me katalogën për kabës. Kjo pa që shimë ratë parë për kajsinë e publikut, për kajsinë e artistëve që marrin pjesë, por sigurisht edhe për krijuar atë memorje të domosdoshme që ndonjë njërë institucionet ka nevojë që të kemë, por shiktu edhe galerin, gjithë aktivitetet që do të zhvillojnë në këtë moment. Jam shumë i kënaqur me pjesëmarrjen dhe në ta shtrirje gjeografike do të thosha të pjesëmarrësve, të artistëve, në këtë eveniment, pa dyshim që ne jemi duke i parë gjërat edhe në kuptimin financiar, në qovë se kemi hedhur disa hava për para dhe kemi ka përzyer disa momente financiare në këtë projekt, sigurisht të nëjmë që ndohë të vitin që vjen, ne të dojmë edhe një hap tjetër, shumë të rëndësishëm, kemi biseduar me drejtorin, me Baldin, me Agronin, gjithashtu, dhe ajo që shpesher nga shkërkuar edhe nga artistët, pse jo, ku është problemi që ne të mos vendosim që na vjen edhe një shkëputim të caktuar për artistët që marrin pjesë në gjithë këto aktivitete. Pra, veç kënaqësisë që artistët na japin, që vesjen dhe duke ekspozuar punët e veta, ne për vitin që vjen do të shikojmë realisht mundësinë që vetëm një fond i caktuar bashkia të i përgjigjet me dignitet do të edhe kësaj kërkesës që artistët kanë në të drejtim, ashtu sigur se në fusha tjera të artit dhe të kulturës kësaj ne kemi zhvilluar pra aktivitet dhe tjetë. Ju falenderit dhe njerë dhe ju urojë suksese. Edhe njerë urime, gjithë e artistëve në të parë, edhe njerë të poshë i dhe një të tjera.